Do të ndryshojmë temën e informacioneve tona, ku vetëm pas 2 ditësh në të cilën është shpallur në kërkim ndërkombëtar ish shefi antidrogës nga Fieri Dritan Zagani ka thyer heshtjen duke ripërsëritur akuzat ndaj ministrit të brendshëm, madje ka deklaruar se tashmë ata e duan të vdekur. 2 ditë pasi është shpallur në kërkim ndërkombëtar i shefi antidrogës nga Fieri Dritan Zagani ka thyer heshtjen duke ripërsëritur akuzat ndaj ministrit të brendshëm, madje ka deklaruar se tashmë ata e duan të vdekur. Deklaratat janë bërë në një të përditshme italiane e cila i ka kushtuar një artikull i shefit antidrogës i arratisur. Gazetarët e Corrieres shkruajnë se e takuan Zagani në një kamp në Zvicër, ku është strehuar pasi u arratis nga Shqipëria. Sipas tyre, ai jeton në një lokalitet sekret ku ka bërë një kërkesë për azil politik dhe është i vendosur për të luftuar deri në fund betejën. Gjithashtu, sipas Corrieres, përfshirja e njerëzve të afërt me qeverinë në trafikimin e drogëve në 2014, ku Guarda di Finanza ndiqte gjurmët e trafikantëve nga Shqipëria në Lombardi, bëri që Zagani të supozoi se përfshinte edhe persona të konsideruar afër qeverisë së tij. Zagani u ka thënë gazetarëve se gabimisht kanë arrestuar për akuzën e abuzimit të detyrës dhe për nxjerrje të informacioneve sekrete, duke u dhënë italianëve dhe se ishte arrestuar pasi donin ta vrisnin. Ish shefi antidrogës ka deklaruar se ka zgjedhur Zvicrën dhe jo Italinë, pasi në Itali mafia shqiptare është e fuqishme dhe mund të gjejë çdo kënd. E di se edhe në Zvicër vrasësit janë duke më kërkuar, shprehet Zagani.